Nee, nee. Zit ik in de freak? Neem je stad. Neem je met de joy voor de lachen. Voor je met de paskoor, als je kietjes naar de. Oh, poor Queen! Poor Queen! Oh, poor Queen! Poor Queen! Më tregoa sa më shkrejtë që të repo më fillon të më del në nga goja. Eja, eja, se të kurdisim dhe qka. Eja, më i del, për të shkojmë së bashku. Jo, jo, shko ti, se më përboj disa pjone për darkën të në të shishme. Po me siguri dhe të kete dhe ushqim për mua, hm? Po të prest e strofkula. Ha, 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 o sigurisht me shoqa ime, aty jam shumë. Shtot keca për veti doj pa unë. Ha, ha, ha! Gushës? Jam unë, Mamadia. Hape një derën për gëllushët e me. Ky nuk më duke zëri nënës. Me, me. Jo, jo, ky nuk e zëri i nënës. Me, me. Nëna ka zëri në ëmbël. Me, me. Unë e kam për përsh dhe erës. Largohet, ti nuk e në në jonë. Apo, nëna e ka zënë në hongë, nësa ti ke zënë në trashë. Ajo e ka këmbë në parë si bora. Kurse ju që është e zesë si nota. E ti që e unë nuk ka dalë nuk të dua. Gjëbërë e miki dashur. Azë, ata më kuptuan që jam ujku. Ah, mërë e kumbarë, po unë kam një plan tjetër. Meri këto qëra për të bardha, që kur të futë është kanë për pulderës, ata e shojnë që ke këtë bardhë, dhe pak mjallë për të mbëlsuar zërin tëndë. Faleminderit shumë i dhejtë, për pa ty, zdi që ka të gëjën. Ajt pra, pa të fatë sa i rove. Jam unë, Mamadia! Po nëse e në najon, ku të kam për pulderës? Apo ke frikë se do të njohim? Me, me. Ha, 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 me ndoj se do të në mashtrosh? Me, me. Po ne atë slitë s'mashtruemi? Me, me. Ku të kam për pulderës? Erdi nëna, erdi nëna, erdi nëna. Dorka ime shishme. Dorka ime shishme. Do të gjithë të keqë bërë si do të pësojnë.